Në vetëm 48 orë, policia i ka hequr lejet e drejtimit 100 shoferve, ndërsa ka vendosur edhe 400 gjoba për shkeljet e tjera të regulave të qarkullimit rrugor. Dy drone, njëri në afërsi të fshatit Vloqishte, tjetri në afërsi të fshatit Libonik, në aksin rrugor Korç-Pogradec, dhe një radar pranish SMT-s në të hyrë të qytetit Korçës, duket se kanë funksionuar për qëllimin e policisë të Tiranës. Blute e kryeqytetit kanë zbarkuar dy ditët e fundit në qytetin e Korçës, duke marrë plot 100 leje drejtimi nga juglindorët. Për pos heqjes e lejeve të drejtimit automjeteve, ka më tepër se 400 gjoba të cilat u janë vendosur drejtuesve të mjeteve për shkelje të ndryshme të kodit rrugor. Ndërkohë edhe policia rrugore Korçës është e pranishme 24 orë në 7 ditë të javës në të gjitha akset rrugore të qarkut, duke zhvilluar kontrole intensive me radar dhe dragera për të evidentuar dhe ndëshkuar shkelësit e kodit rrugor që bëhen rrezik potencial për përfshirje në ngjarje rrugore. Kontrollet e shtuara të policisë vijnë edhe në kuadër të rritjes së numrit të aksidenteve, pasi vetëm gjatë një jave në qarkun e Korçës janë shënuar 6 aksidente rrugore.